Serbia me fuqinë e vetë dhe me alatet e vetë që kishte në botë arriti që të bëjë një propagandë të hatashme duke shmenzuar edhe mjetet të hatashme për të munduar, për të denigruar ushtrinë shlirimtare të Kosovës. Është e dhimbshme kjo që po ndodhë që ata të përballen para gjyqjeve, e dhimbshme e madhe, por asisi nuk ka rrugë tjetër pos triumfit saj. Ata do t'jenë në liri, do t'jenë të pafajshëm. Unë e them e rëndësishme, a ne kemi sjellë lirinë dhe kemi realizuar një pjesë të amanetit shokëve tonë. Siç ka ndodhur në shumë shtete tjera, në shumë luftra tjera të fituara, pas luftës ka pas edhe dështime, devijime, dëmtim të vlerave tjera. Por mbi të gjitha, unë them se vlera më e madhe është ajo që ne kemi krijuar shtetin në bazë të luftës që është bërë. Është vërtet se pjesa më vitale ka metur jashtë asaj që duhet të jetë në piedestal. Ka dhe gabime të shumta të vlerësimit apo dhe të përpjekjeve për përfitim, si që quhen përfituesit e luftës që janë aktual në çdo luftë. Kjo ka ndodhë edhe në Kroaci, edhe në Bosnjë, kjo ka ndodhë edhe të ne. Fatmirësisht ne kemi ecur me krijimin e shtetit, me krijimin e segmenteve të shtetit, ne po ecim drejt frymës së dëshmorëve të lirisë, drejt frymës së ushtrisë lirimtare të Kosovës, e cila është pjesa më e ndritshme e historisë sonë. Dhe asesi nuk ka kush që mund i hudha të vlera, pavarësisht të gjitha ato lëkundjeve të mëdha, aty në tronditjeve të mëdha që kemi psuar, pavarësisht asaj sot që ka pëndohet që po tentohet që të gjykohet lufta jonë për mes krerve që jonë sot në hak, asesi nuk do të mund të hum kur historinë e lavdishme që ka kri. Se edhe pra diri këtu, të dhe ma shto, diri të gjykimi i luftës ushtrisë lirimtare të Kosovës? Përmenda që ka pas edhe shumë gabimet cilat kanë sjellë deri këtu. Ka qenë ndoshta neglizhencë e institucioneve të Kosovës? Sigurisht, po edhe propagandë. Një padi e vetë me... Serbia me fuqinë e vetë dhe me alatet e vetë, që kishte në botë arriti që të bëjë një propagandë të hatashme, duke shmenzuar edhe mjetet të hatashme për të munduar, për të denigruar ushtrinë shlirimtare të Kosovës. Dhe krejt kjo që ka bërë që është produkt i krejt asaj punë që ka bërë. Dhe njëkohësisht edhe shtetet e tjera mos të harrojmë se në pjesën e krijesës së UNMIK-ut kishte njerëz të cilët kishin punuar këtë drejtim. Dhe të gjitha ato fakte të cilat dëshmonin për krimet që i ka bërë Serbia, ne jemi dëshmitarë të sotshëm që ato nuk e në bartë me tutje, shumisa për tyre ndoshtë ata kanë humbur. Dhe për kundër faktit që duhet të gjykoj dhe dënoj Serbia, ja që ka pëndodhë sot, ka arritur që ta kthej në anën e kundër për ta denigru, ose për pjekje për ta në denigru, sepse kur nuk do të mund të arritë a humë vlerën e saj duhte. Ashtë edhe kja një përpjekje, një sakrificë e madhe jona për ta rujtë këte. Jemi dëshmitarë të asaj se qëfar ka ndodhur realisht në ato vite, dhe më thonë mungesa e një të kjartësie të qartë për të dëshmu të vërtetën e ka sjellë të kundërtën. Dhe kjo për në hakë mire të tashë. Që dhëtë përmbyllë këj proces, gjithë, dhe tjetë? Unë besoj se favorin tonë? Njerëzit që kanë udhëheqë luftën janë të denjë së të mbrojnë atë. Ashtë e dhimbshme kjo që po ndodhë që ata të përballen para gjyqjeve, e dhimbshme e madhe, por asisi nuk ka rrugë tjetër pos triumfit saj. Ata do t'jenë në liri, do t'jenë të pafajshëm, pavarësisht masave dhe hapave që ka marrë Serbia për t'i dënuar ato vlera kashtransishme, ata do t'jenë triumfus.